I konsideruar prej kohësh si vendi më i paqet në botë, qetësia e Islandës duket se është prishur tashmë nga një val të shtënash apo sulmesh me thika nga ana e grupeve kriminale. Vendi me vetëm 375.000 banor është më i mësuar të lexojë për vrasjet në novelat e famshme islandeze sesa në gazetat e mëngjesit. Një armë për islandezët simbolizon sportin apo gjahun, thot sociologu Helgi Gunnlaugsson. Është shumë e çuditshme për mendjen islandeze se mund të përdorësh një armë për të mbrojtur veten apo për t'ia drejtuar atë dikujt tjetër. Islanda ka kryesuar indeksin global të paqes që nga viti 2008 fal kriminalitetit të ulët, sistemit të fortë të edukimit dhe sistemeve të mirëqenies, por edhe fal pagesave të kënaqshme dhe mungesës e tensioneve mes klasave sociale. Vetëm 4 persona janë qelluar për vdekje në më shumë se 2 dekada në Islandë, por 4 atentate janë regjistruar tani në më pak se një vit, një prej të cilve ishte fatal. Në shkurt të 2021-shit, një burr u qellua me armë jashtë shtëpisë së tij në një lagje të kryeqytetit Reykjavik, një vrasje kjo që shokoi vendin. Vrasja ishte e lidhur me krimin e organizuar, tha policia. Grupet kriminale në Islandë po bëhen më të organizuar tani. Ata kanë lidhje me grupet ndërkombëtare, kjo mund të jetë një sfidë për forcat e policisë në vend, thot edhe kriminalistja Margaret Vladimarstotir. Në shkurt, 2 incidente me armë të lidhura me trafikun e drogës u regjistruan në Reykjavik, njëri në qendër të qytetit. Dhuna mes bandave është ngjashme me atë që është parë në pjesë të tjera të Evropës. U deshën 10 vite që ai që është trend në Evropë të shfaqet edhe në Islandë, thot Rune Lofur Thorhallsson, shefi një njësie elitë në Islandë, e njohur si Viking Squad. E ky është sigurisht një shqetësim i madh.